Na mendojmë që mirëmbrëma shikues të nderuar. Mirëmbrëma, mirë se vini në sezonin sa të donë se jeni ngjarë ti ngjë numrat i 15-ti. Mashallah, oksigjen. Faleminderit shumë shikues të nderuar, maroj vera. Mu më ka shku vera të një e këgjin, për ju kalëzë e drejt. Po, mirë të shtonë të pofilojmë, disë, a, që ta voli, kura buka? A, paske mu kënash të, debat, që ta shvini ata mu rejke, la mu kënash. Jo, më shfarë kështë për bujmë do ndryshime, lësh, ko bisë, herë kështu, herë ashtu. Vërët që shumë në safirë, që kusë të ndryra, ne kush i lip ato karikat e kuqe, ato i kemi ala, ne kush i ka qemi ju po fistoni e këne, ne kush tjetër, thot, jo, së përdu me të pas ka që nga se puna që i bëj presion pa prek me dorë veç me ftyrë, mësafiri sontëm ka rëziku shu shto pak ma hard talk, dojmë i bo se kila mësu anglishten, e tjera, tjera. Ndrysh, oh yeah, oh my god. Astriti me na mungon, pëmdo këtë ka kalu me i parti tjetër, se e kumë po me Naimin i ditë të pi. Ma të shokin e lëverit. Valbushin ku e kina që? Rom. A, Valbushin Rom, silo si Romak, thot një thanje vjetër. Ku me ditë që ka bënë Valbushi. Do këtë atje 30 euro është? Kjo, ditore, tramvaj, do këtë. Tramvaj. Edhe dikush qëtë për në mungërën, bërë, jo, bre. Arbeni, Arbeni, Arbeni. A ishe e në këna pështupi ti, ka bërë dhe darës mas i vjetë. Halo, halo, halo të bo muzikë në përshpimës, për këtë që mi qëtë gryave të bakshish. Arbeni në vje javën tjetër, Saranda në mungërën, normal që këto tri qika tonë shkojnë vinë, shkojnë vinë, zdi gjosho ka botë, Donika, minus sa? Minus 2. A një kërkurës të je përmi 30 vjeqe. Majlinda, mas ne ku të kënonë, e dojnë me zonë peshë që me që të fistënë? A një desë në skirë, a keshë po, ti më zbaj gare. E doni në vendin e vetë, Defrimi si i zakonjosh dhe mentori Klajnet Prejnat Arbenit. Teo aty, Gjemili, gjithmoni busqeshru, Gjemil, dojmë i përshëndet familjen e madhe Qapari. Një shok i Gjemilit, edhe jemi i plotve Arlind Qapari ka ndrujet në ngushëllim e familjes. Shok privat e kena, me i mirë i djallë. Ti përvojnë shto karika, është ka dole, laj, një përgut, shë, oj, këni prit 3 muj, ka dole, miro, kjo. A e dënë? Najsh? Që ke qëtë, a? Ma ullët? Ja, miro, miro, qëtu pas në dosene, qëto, ku shë ka rrugë, toj? A, valasha ku këtë përgatit? Shujta bëjmë në i trekë. Ej, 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 ej. Po s'ke tani që ku me ditë, sa keni mu pa këto kesh që ku së ndërruar, po... Kështë përbëj ma i gore. Ku shpidish, ha përbëj? Pelidhi dorën, bravo, Ilber! A s'ke me ndrenis këtë ko? Jo, jeni popoli pa marrën vesh. Edhe ministrit i kena të lotha. Këshin me na shpenzu. Qëkjo përbëj izolim vetë vetës, klap, me njero. A jo këmi izolu shpia, që shka thona, 20.000 euro të bëhat mi izolu shpia. Bleni që si është i kusë në nërua, ka një euro, Donika i bleni, ka të 5 copa, Gjemili po ashtu, edhe mujnë, po pra, edhe pështelesh e kalon dimni një lëbë. Që? O i pët kalka, a? Farën, zeti. Që një ide për qeverin? Që? Pështele dora, izolim, vish, jo këtë trupin mi izolutash. Me marë frim, hum, nëj sy, nëj sanë, për shpytove ti. Verës e hek. Normal. A pat nëj mua lefë mërë verës i lëbërës e ti ki për cilë to? Bon nëj nëj sanë, opozita, qeveria, pa, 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 pa. Se u të kalzona ti si gazetore, shë ka ndodhë? Kur gjë e që, a? Saftë të konë. Liberalizimi? Dhe një parë zotën. Pardje, pardje. A dole dhe të mësona me që ta volin, a, batë, sa birë. Eh, shikus në rëdhe pak në bje mësafiri, bisedat të ndryshme. Kusho sponsor, Eoni. UPay Card, Western Union.
Do me ho, Vester Milioni, pe 1871-shit, është brand botnor, number one. UPay Card, është normal, pjese Western Union, e cila përkrah realizimin e misionit Oxygen. Falenderim special për UPay Card, e tash, sfarveti ka UPay Card, i kemi thonë, sezonin e kaluar, unë pëllizoj disa të dhënat për gjithë shme, edhe më ngu që t'jaranin, që që kemi bona, mi botan së është, e super besushme, krynë punë që e doni i shka knoqet me to, e doni ma vonë, ko me kalzu që edhe shpërblime, javë për javë, këna më dhënë në oksigen, për përdorusit e UPay Cardit. Do më thonë, hargjën, pare, të këthejnë pare, me që ato kupona që ki pagu, halon më nëshme fitu, zdi gjolla më shpishu punën kret, me maj të bleme UPay Card, minë zeri rogëlber, nuk është ide e dopt. UPay Card është kartel me para pagim e lëshuar nga Unionet Western Union. UPay Card është kartel prepaid, Mastercard, dhe kjo kartel nuk është lidhe me logari bankare. Hiq, edhe mundesh me pagu kudo, edhe online, edhe në post, ato point of sales. Pa pik provizioni, përsëris, pa pik provizioni. Shpi përsëris mos, e majtet në mam. Edhe s'ka mirëmbajtjet logaris, hiq, para mendoni. Para mendoni çfarë përparësi. Të gjithë klientët mund blejnë kudo në rrjetin Mastercard. Blerje në Kosovë, blerje online dhe blerje jashtë Kosovës. Mastercard mo. Aplikimi është shumë i thjeshtë, kryhet në gjitha pikat e Unionet Western Union. Do të thonë kutë qeni pik Unionet Western Union, Western Union, urnoj letër njoftimin edhe i faturën e i rrymë në i samë, edhe me njëherë aplikon për pak ditë dvjen kartela si zotni. Që që kjo? Kjo është e jam, ja besim dina. Tjetër, UPay Card ofron gjitha masat e sigurisë dhe bleret online duke aplikuar identifikim të dyfisht. Dhe më thonë, s'ka shans me të bëkush dalavere në përbot. Për çdo blerje me UPay Card, klienti pranon SMS me vlerën e blerjes, ku është kryer blerja si dhe gjendje në karteles. Sa i paguve, ku i paguve, sa të kanë merë. Si mi pas i shok besnik, vlataman, shok, që së rankor, që kjo është. Me veti, kjo t'i krynë punë. O, për besa, lo, ko po hajtë son të nata parë. Gjithashtu klientët që përdojnë UPay Card, fitojnë bonus, pare cash, pare në gjep të cash, i bjenë. Ishtin pare të pote, për mes bljereve tek partnerët e UPay, sa ma shumë që përdojnë, aq ma shumë e përfitoni. UPay Card është kartel edhe për ty, edhe për ty, që ka familje kokën të travet. Dalim dhomen tjetër, që vjera ku ku atunajt vetëm pasin lonë. Edhe për ty, nënë e dashur, edhe kush se do nënën, nënën du të mi dashë mësë harroni, se më ka një plët fjallë në përbot. Sepse nëna është, shë nëna, nëna o baba. Juftof krejtve. Për nënët. Ju që keni kartel e UPay, përdojnë dhe fitoni parë, për muajin të torë, ajo që blenë me UPay Card, për herë të parë fitonë 10% blerjes. Do më thonë, 100 euro, 10 euro, 1.000 euro me blenë, ajësan, kujdes ku të nërë me blenë 1.000 euro në të klap, 100 euro i fitonë fill. Ku këni pa? Që e ku këni pa? Në Western Union UPay Card. Dhe në fund vitit këna me prap, edhe ma të e për shpërblime, e kështu më radhë. Western Union, UPay Card. Falenderoj shumë UPay, edhe një shembull që duhet marrë gjitha kompanitë, edhe na jemi mirë, na funksionojë mirë si oksigen. Staffin perfect UPay, bravo. Staff i edukun, ka marrë malle me takua si njerës, po përbes. Shka të thojnë që ashtoa? Jo, kuku, farrenë se ishim kun si popull, brekin e më knaqë me mësafirin sonte. Qeter, që kjo vlovi jam, Gërnaq, tabla të Kosovës. Që kjo, Zeneli, sonë të karme në vizitu, jeton dhe bashkë jeton dhe vepron në Kanad. Fëndet për krejt po që përmi qënë njëronë jam. Për ndryshe ekonomisti diplomun, ko mja japë ti dhe tërshin, e, lëkurë të bënë, nuk hargjohet kërë qëshqë, se shka i bënë, se qëshqë i bënë,
Për ndryshë rrjedh nga një familje e pastër patriotike. Falendesh. O, isto, se më kjo mund thirë es dhe me lindor kësi lëth, a west jenë senet e mira. Kjo me bërhonin, bërhon kësorin, e kanë qitë këtë fjallin, o ist për keq, o west për mirë. Mirë dhe me. Që kjo është autori i istit. Tash i me ilbjerin më zbëni më abet, sa i me nëzi shpret një ullin e kush me fol. A ka marrë bali për Kosovë? Shumë? Vikë se për nga ka një nishë, bo. I nishëm. Ilvi e që djallin. O, bo, falemderit, la që ardhë. Mësafirë sonte, dojë me startu me... A ka ma mirë se me gjinin, matë bukër, matë meqëm, me mashi, me tarnakopa. Jo, pra. Pretë se zakonisht në karikat kuqe i lavdoj shumë ma te për njerëzit, se dyshysh edhe ambienti, Me një qik vlau në thamë gru, gru. Grua duhet, a? Gru, oke, gru. Me një qik, qika profesoreshës, qika profesorit. Që pjallojmë të onash, qik që në ka zbarë ftyren në për botë. Ka qenë konzole përgjithshme New York dhe ambasadore Kosovës në Washington. Edhe mëjë me thonë që ma me shmë janë vetë vendosje. Kena më bu më abet bashkë për qef me shoqen tonë, nuk e harroj në ka pasë dhonë në oksigen, e kemi në zyra atje, deklaratën e pavarësisë, e kemi normal kopje, sepse ka pasë fatin me marë pjesën shumë proceset të lirisë sonë, por edhe në nënshkrim të deklaratës pavarësisë, po flasim për Vlora Qitakun, eftojmë skenë Vlorën! A me ullë? Qështë, a me ullë. A kesh hashimi unë që për mbeta? Po... E bo metabolin, a jera që joj hekim fill. Jo, interesant për më duket pak si kur në filma në hetu e si, kur shkan, a do me marë në pytja... Ma vonë. A ma vonë, oke. Ma vonë e kene një rubrik. A ne apu ma jep një letër, se veç ti pas ke letra për para. Pejtë se ma kanë bo që tu magjen, shka s'pasna. A, i pas kanë thonë, a të shaj Albinia? Qërë Vlorë. Qëto me në gjyra i kena, shka të shkruun, pagun. Femen ma pedon të, posh zotën, pytje intime, a jela para së në. Po jo! Sot po jo, më ljopë. Me kom! A kanë thonë ka dy mullo? Me kom! Vetë bala, po më duke të prej kur të njësin reduktime, du të mullo me dy kanë, se. Ma? Me tosh, po. Vete dyta, me tosh, po. Po, që rej, ka një herë jo në vete një qinta, se te lo ashe shumë probleme, shumë... Po. Nuk e ka saktu qeveria. Mu ma ka saktu qeveria, me Ylberin. Në faka e, me kësë leot kur, kënjo ashe në vetëm. Valla, me gojle vete një qinta, kështu që pëm duke që me një qim vetë. Në andje, kështu. Vlorë, që ta me tavolin që e bom, na dëshim e dhe mi titullu, për shemë. Po. Oksigen intimo. Këtë më folë nesan pak ma basis, se preferi me folë për private. Mas në e oksigen, human, në e kush që në vjen, adi humanitar që ka dhoni, kësi kemiksi, altruista edhe filantrop. So, këtë ka politikanë, është mirë mi bo oksigen Armagedon. është lufta mes të mirës edhe të keqës. Lufta në mes për eksistencë, në fakt, se Armagedoni është fundi i botës. Ude? Jo, nuk e kështë... Atëherë, mi bo, këtë i tirin politikatë mi qujtë oksigen outlet? Unë e tash, mas mirë i dhoma e rëfimeve, ose hetimeve, ose si dush. Ja, bojmë për shef, ma betë. A, për qaf, okej. Për shef. Ka për këtë shef pjanis? Qushje. Mirë, lo shkabone. Së më gëthirë mate. Qëra, ti... 10 vjetë? Po, unë 8 vite, kom qenë, gati 8 vite në Amerikë. Larkë syve, larkë zemrës, besim, harove. Bishka i zemrë, ma që ishi pja të mërikës, hajtë, po. Po, mëne ty bile zemrë, ti mu heq. Ti pa ta që veshkat. Kur gjo heq, më harove, komplet më harove. Jo, pëse s'po marru se t'pëm shoqet bukur të mirë. E pëse s'më thërsha. A pa thu 8 vjetë në mërikë. Ma ku mardë këto, ku më vizitu familjen, e ndo njëherë edhe për punë. Se ku, e, njëherë, po, pas kem kontaktu që pas e dash mi dërzu rogën, zdiko. Dishka, po, ku shukon bërë të hutë më safire një gru,
ndoket Feridja, Vlora ke në gjendje në thiri, se na përmandën Vlorën, tha unë e ja rrugën, të zhumër, se atje shtrajt, në Amerikë, kalzaj, po je konë në gjendje, falimin dhe e që, ki paskon. Kush? A te fari e hot, ja? Okej, bravo. Që që shtu Vlorë, mirë, ja mone, sonë të me ty janisi, me kom të marë, të uta në kadhonë që to, falim dhe e të shtë mui. Falim dhe uta. Të uta ti ka bo do pytje maksi, unë i këm bo pak maksi. A t'ja nisim pak me kësi amasi. Edhe kësi edhe asi. Edhe asi, shumë bukër për duke, është kësi se ame, jënë të utës. So feministe. është në të... Të mijat, në tranove, në kolla, këto e në. Në shëboa, kur... Jo vetëm me një që jemi si ambasador, po përgjithsisht është një mentalitet tjetër i punës, por edhe i bashkëpunimet. Nuk flirtojnë shumë, kur shko në takim, për te i kortuazi, si e, a jemi, në mirë se ke ardhë. Filën puna. Qka mu i me bo për ty? Okej. Ku është? Se keni vjedh, ua? Kur s'ka vjedh? Vlorë, jo, po ma vonë këta me dole edhe në këtim pak edhe ma ashpër, e di shumë i sigur të më për ty që kur s'ke vjedh, po ma vonë e këqyëm, Vlorë, a mund është mi gjithë kusha fajtori që këj popullu bo pike 5, për lohën, për gjithë shka, është një negativitet i madhë, ku do, në animon në për këto rjetet psikosociale, më zve, shë ata më rëmenja? Më ka shqetsuar shumë, sigurisht të qëndrimi në Amerikë më ka dhënë se puna e diplomatit dalën shumë nga puna e politikanit. Të qenurit diplomat kja mundësin që me mendu në njërë ma strategjike, pa presionin e kohës, pa presionin e titujve në portale, agenda është më afatgjate dhe thënë të drejten, kam qenë tërsisht e preokupuar dhe fokusuar në punën time atje, dhe jo me, nuk i kam përcjell media dhe lojmet në Kosovë me intensitetin që duhet a bëj tani. Për më tepër që për shkak dalimit në kohë, gjysmën e marzis e kam kaluar në gjumë atje dhe kur jam zgjuar, këtu ka qenë veç mesi i ditës. Po, 6 orë. Jam skajshmërisht e shqetsuar me shkallën e lartë të polarizimit në shoqëri, me toksitetin ekstrem, flitët për Kosovën nga eksponent të lartë edhe qeveritarë, edhe politikë, edhe publikë si një vend i dështuar, si një vend ku s'ka të ardhme. Është shumë vështirë të gjesh dikë që fletë mirë për tjetrin. Është shumë vështirë të gjesh dikë që është i gatshëm të mbështes qoftë edhe oponentin politik në një projekt të mirë për Kosovën ose për shoqërinë. Ky rëfim nuk është rëfimi që ekziston për Kosovën në SBA. Në SBA, dhe nuk po flasë se e shohim, se e shohone, si ambasadore, se promovimi Kosovës ka qenë detyra ime, po kur jam takuar qoftë me presidentin Clinton, ose presidentin Bush, ose sekretarën Albright, ose presidentin Obama, ose presidentin... Me këdo që takohesh në establishmentin politik në SBA, por edhe me, si të themi, përfaqësues të medjave dhe shoqërisë civile, Kosova trajtohet si historie suksesi. Për Amerikën? Po edhe për nesë, sepse, a di kush problemi me ndojon, do njëherë, me që neve si gjenerat në ka rënë hise të jemi dëshmitar të, si të themi, momenteve kur janë qare pokat, kur jam bërë kapërcimet të mdoa, ne për 3 dekada kemi kaluar shekuj. Dhe ne me që jemi në vorbol, ndo njëherë nuk e shohim mrekullin që ka ndodhë me këtë vend. Vetëm, po të pësë, besim, ku e ke kry shkollën e mesme? Kre dysha, po mjeta pa bo deputet. Jo, po mendoj, dhe tonat, kemi qenë në shtëpë, shkolla shtëpi, kemi qenë të përndjekur, nuk kemi qenë të lirë. Dhe liria është para kusht për krijimin e çdo vlere. E kemi. Po nuk është gjë e vogël të jesh i lirë. Është e para. Pse na u bën, po, u bën pikë 5. Pa liri nuk mund, dhe më thëmë, liria është para kusht për krijimin e çdo vlere tjetër, sepse nëse nuk je i lirë, nuk mund t'jesh asgjë, sepse çdo gjë mund të mirët në çdo kohë. Liria është dritë, unë e kom thënë. E vërtet, e vërtet. Pastaj jemi bo shtetë. Po. Nuk,
Dhe gjo, këto janë projekte të cilat i kemi ndru me shekull. Nëse i përmende dy frendë mi kur më prezentove, nëse dikush i kishtohen nanës time ose babaj tim që kur kam lindun, për shambull. Me njëherë pasi që kam lindun, ka njësë demonstratat e vitit 1981. Nëse dikush i kishtohen anës time atë ditë, kur kam lindun, e kjo vajzë, ka me nënshkru deklaratën e pavarësisë, edhe ka me shërby ambasadorën në Washington, kur s'kish me e besu. Që shme unë disa ta lavdoba, këtë Kosova ta lavdo nënën që është e meshme, ti për thusë din, si që është besu. Jo, din min, po ka qenë një andra që madhe, aq e pa mundun, aq e pa realizushme. Ne mendojmë do njëherë, edhe nuk po e gjykoj askën, mirë, po ne mendojmë që tërë kjo mrekullime ne, ka ndodhë veç pse kemi pas drejt. Na, drejt kemi pas edhe para një shekulli. Drejt kemi pas gjithmonë. S'kemi pas aleat. Nuk kemi pas meq. Dhe kjo që farë ka ndodhë me ne në këto dy dekada e gjysmë është një mrekulli. Edhe mua më vje rënd tash të kthehem tek ajo që e përmende më herët, me që farë indiferencë flitët për këto të arritura epokale për kombin tonë. Po, Vlorë, aje ka ja qëtë në jonës parti, a nuk kretë popli kush prej popli? Kush do që o prej popli që së është mjë njës këtyre ditëve tona, apo? Mu më ka ra, si më thonë, unë kam pasë në derin që të nënshkruaj deklaratën e pavarësisë dhe të udhëheqë komisionin ndërqeveritar që ka bërë gjithë pregaditjet për adit. Mirë po, a i ka qenë vetëm derë që më kara mu, po për atë ditë kam punu prëntë e mi, ma shumë se që kam punu onë, kam punu prëntë tonë, kam punu generata të tëra që kanë qenë gjendje t'japin gjithë shka për Kosovën. Ka shumë dëshmorë, ka shumë herojnë. Unë pëthëm që ne veç kemi pasë në derin historik, që ta kurorzojmë një përpjekje shekullore, mirë po edhe kemi pasur menqurin që të kryojmë aleatë, të kryojmë meqë. Po e shofim që farë pëndodhë me Ukrajinë. Aleancat janë po aqë të rëndësishme sa sovraniteti. Aleancat janë po aqë të rëndësishme sa e drejta për të egzistuar dhe për të qenë. Shtu që ne kemi arritë që të kryojmë aleancat, të kryojmë meqësi. A jemi në raportet mira me Amerikanë? Vlora për ndryshën nga informatat jashtë vlorës, edhe që se mërmenja ka i komarë, ku hi, ku ka dashtë në për Washington. Falave se... Në ka folje ku ka dasht, ku i kanë interesu për shtetin tonë. Po të Vlora s'ka vujt me një kush ka dasht. Bese malet, e kun pas me shku në shpit bartë se qëtu në studiot e ti. 8 vjetë mu deshtën. E di, mu lutin që të është për president Amerikës, të është s'kom vizë se isha bo. Po, është të vërtet që ku së dërura që Vlora ka qenë super aktive dhe me kontakti, kemi do fotografi që ato me në shëtit me figura që u taku Vlora, që është dhe për të shëtë e në shpit bardhë? Po, para se të përgjigjëm këto, aleancën, se më pyte se i kemi punë me Amerikën, aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po, gjdo aleancë tjetër, ne nuk duhet të amarem si të mirë qenë. Aleanca duhet mirë mbajtur. Shëbat nuk nga kam bërgjë. Asgjë. Ne duhet të jemi të kujdeshëm në kultivimin e këtyre raporteve, sepse nuk janë raporte vetëm për të kaluarën, por janë raporte edhe për të ardhën. Mirë mbajtja e relacioneve me shëbat nuk është vetëm mirë njohje, sepse atë veç e kanë. Mirë po, ne duhet jemi të kujdeshëm në mënyrën se se ndartojmë këtë aleancë për të mirën e popullit dhe qytetarëve të Kosovës. Kështu që unë do e inkurajoja qeverinë e Kosovës, institucionet e Republikës Kosovës, që tjenë më të kujdeshme, posa qëresh në diskursin publik, kur diskutohet për shëbat, kur diskutohet për akter të veçant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një gjë e kam su nga Amerikanët shumë mirë, ata mund t'i kenë mos pajtimet e tyre brenda, mirë po në momentin që dalin jashtë, ata e përfaqësojnë tërë Amerikën. Edhe nuk kanë qef me jau shoh e me jau kritiku as ish presidentët,
as ish senatorët, as ish ambasadorët e kështu me ratra. Është një vretje kjo për ne, për partitë politike në Kosovë. Po, po, s'ban mishajt tonin. Duhet kishtë qenë mirë me mësuat, me marë atë mësim nga Shtetet e Bashkuara. Duhet daluar betejat e brendshme nga ato të jashtme. Nëse kisha shkune në një takim të azëm në kongresa, në shtëpit bardë dhe i kisha thonë, unë jam me Partinë Demokratike të Kosovës, ata veç më kishin këqyrë bardë, edhe unë mua aty s'kisha mujtë me hynë. Pse? Sepse ajo të tregon mas pari vogëlsi. Në ndy, ata shumica prej bashkëbiseduesve nuk e kanë as idejnë më të vogël për pejsajin politikë në Kosovë. Lidhe s'kanë. Në më thonë se ne kujtojmë që imi qendra e votës, po nuk jemi. Dhe e dyta, atyre ju interesojnë qëndrimet e institucionave të Republikës Kosovës, jo partive politike. Qka prezenteshe, kur shkrishin takim, ose para kësaj, qysh depërteshe ti, prima, ki posë shumë takime dhe kusht i ka aranzhu, kusht ka një mu? Kur je ambasad, tori një vendi të vogël, relativisht të vogël, si që është Kosova, në një krye qytet shumë të madhë. Ma të madhe në monë botë. Washingtoni, je në konkurencë me, se cili kërkon vëmendje, je në konkurencë me ambasadorin e Gjermanisë, Francës, Britanisë, Kinës. Ta kërkojnë vëmendje, po si jo, po si jo. Unë pidi, po ne të mësojnë të publikanë të ri. Po si jo, edhe për një vend të vogël, si që është Kosova, aseti i vetëm i një ambasadori, se nuk keti, si themi, vlera tjera për tu imponua në tavolin. Vlera, nuk përten vlera, po nuk ke fuqi ekonomike, fuqi ushtarake, teritor, popullsi. Aseti ma i madhë është personaliteti edhe aftësia për të rëfyër. Për duhet t'jesh interesant, rëfimi duhet t'jet interesant. A i duhet t'ket një motiv se pranon të takuhet me ty. Unë gjithmon jam munduar, besim, jam munduar gjithmon që ta shrydzoj atë platform për t'u dhe një hon rëfimeve frymzuese nga Kosova. Të gjithë e din që ka ndodhur një luft në Kosovë, mirë po për shkak të shumë grave dhe burave. Kosova nuk është vetëm rëfemi luftës, Kosova është rëfemi mbjetesës, i ringritjes, i rilindjes. Edhe mbaj mend, kure patëm 10 vjetorin e pavarësis, unë pata vendosur që në ambasad, bashkë me kolegët e mi, që për 10 vjetorin e pavarësis, të ndajmë me miqtë dalë atë tanë në shëba, miqtë shumët, vjetë rëfime të suksesit në Kosovë, dhe i kemi zgjedhë 10 gra. 10 gra prej Kosovës që ardhëna? Po, edhe që të gjitha grat e kanë shkruar nga një letër, një kartolin, të cilat ua kemi të personalizuara, ua kemi dërguar gjithë presidentve, sekretarve të shtetit, ambasadorve, miqve të shumë në shëba, sepse ne kemi dashur të themi që po, ju keni ndërhyrë në Kosovë, na keni ndihmuar në momentet të rënda, po ja rezultati ndërhyrjes. Qëfar rëfimi ka pas dhjo atë kujtuan? Aty ka qenë Fahrije Hoti, që e përmendët ju ma herët. Qëfar rëfimi frimzuas? Për shkak të Fahrijes, Krusha sot nuk njihet vetëm si një vend i dhimbjes dhe i sakrificës, por edhe një vend i rilindjes. Ka qenë Majlinda Kelmendi. Ka qenë Marigona, më falë Manushoqe Nura, një oficire re e FSK-s. A e kini pas, a përshë? Manu. Nëgjmije Pagarusha, Arta Rama, kryetarja e gjykatës kushtetuese. Para mendoni, në shëbo endë nuk ka qenë një grua kryetare e gjykatës supreme. Zonja Atifete Jahjoga, presidentja e por e Kosovës. Sërish, grua. Të gjitha kanë qenë grua, ka qenë një mësuese. Nga peja më duket, që tër jetën ja ka kushtuar arsimet, edhe pastaj nga shtëpit shkolla ka pasë mundësin që të mësoj fëmijët e Kosovës në liri. Ka qenë Kadirja nga Drenuasi,
një grua e mrekullueshme, e cila ka hapur një qendër në Drenaz dhe ju ndihmon grave të Drenicës, po dhe tërë Kosovës, të cilat kam pësuar nga lufta e fundit në Kosovë. Pra, rëfime si këto, rëfime frymëzuese. Kosova mua më vjen keq, kur shok ka shumë pesimizëm, ka shumë negativitet. A përse ka bo politika që ta pike 500? Në një mas të madhe po. Pse e lejut ju politika në komplet? Këtë drejt. Këtë partit, pse e lejut? A keni pa që popli po përlahat në reti? Jo ti me LDK, kë me vendvendose, kë me PDK, aj me AK. Pse së ndërhysh, pse së bërshë të lider të partive, se ndërkohë për du më të thomë, se së bërë në vlatje kryetarë për të kësë po mle memli. Po të përgjigjë në atë kjo pëtje me njerë, po. Haj. Unë kam qenë shumë gjatë e shkëputur nga jeta politike dhe partijake. Dhe më është dukur te i mase pretencioze, për të mos thënë edhe arrogante, që unë tashtë këthehem nga shëvat dhe t'ju them bashkëpartijakëve të mi, ja tash erdhi shpëtimtarja, në ndërko që unë për 7 vite e gjysmë, nga 8 vite isha tërsisht e shkutër, tërsisht e paprekur nga debati i vrençit. Ti thu që halo kryetore, jo, nuk jam kryetore, jo, nuk jam kryetore, nuk e di a isha bo, se s'kom hy në garë, mirë po, duat të them të qka për Mimdin. Edhe ti e din që nuk... Edhe jo, duhet të them diçka për kryetarin Krasniqi. Unë e njo që nga fëmiria, unë do doja që gjithë ta njohin Memlin ashtu si që e njo unë. Memli është, përveç që është një djallë shumë i menqush, me të mund të bisedosh për filozofi, për letërsi, për ekonomi, për artë, për kulturë, për sport. Për Albinin a për Memlin? Për Memlin. Ka dalë se këtë një studije të atrolove. Dhe... Tashtë të më e qitë, në pak të rritë vetë vendose, dhe bravo, besim, tashtë ma vonë më shajë. Me që e sole Memlin në diskutim, përdalim nga... Me që e sole Albinin, përdalim nga Albini, nga Kryeministri Kurte, Memli është djali guzemshë. Memli është djallë i guzemshme. Kur ka gjujtë Memli gaz lotësial, që fa e guzemshme hamomit? Kur? Ajo nuk është guzem. Shka është, da? Nuk është guzem me gjujtë gaz lotësial në institucione, nuk është guzem. Ajo është akt parapolitik. Në politik, guzimi nuk muatët me gaz lotësial, se asë me vo, asë... A din që më kanë gjithë... Shka përdu ka me gjujtë vali. Ju ka ardhë rendi me më gjujtë edhe mu me vizë në shëbo. Përma? Po. Kuva, si la partik? Kam qenë... Këta Trumpita? Jo. Një matë kanë gjujtë me voat? Po. A shfar voat jenë, original? Kam qenë në Dallas. Bashk me tash ambasadorin e shëboave në Beograd, Christopher Hill, më patëftuar në një bashk bisedim ku unë duhet të shpalosja qëndrimin dhe vizionin e Kosovës për të ardhën, por edhe për, si të temi, ndërhyrjen ruse në Balkan e kështu më radhë, dhe ishte arë një vajzë aty, edhe në gjujti me vezë. U burë ma qita vezë me. Nuk e di, po unë nuk u befasova, se nuk u më roke. Ja, ku shë hongën më të? U që ambasadore e priti si me dorë, zi, këtë një situatë shumë, po veç unë nuk reagova ata Amerikanët e të u skandalizun pak, se nuk është një sjelje e rëndon. Po Memli është djali guzim shumë, është kryetar, jo egoist, jo egocentrik. A në kujnë të kjesht pak këtë delë, aty si se kena me bërsh, na? Jo vishë Memlit, krejtë partive, ku pëmë dalin këta serioza, këshë Albini, kë Isa Komër, së këmë pëmë ati? Nga të gjitha vyrtytet... Vini vla pak të kjesht, se si këna bu me zërë. Nga këtë drejt, nga të gjitha vyrtytet, guzimi është më i rëndësishme. Shfar guzimi ka Memli? Për të muat vendime, unë mendoj që ka qenë guzim. Për? Që të miret Partia Demokratike e Kosovës për të udhequr në rëthonat shumë të vështira. Po vishë rambuje në pashetit në rëvazis votë, ishka me ju. Si, më dok. Ne nuk jemi kult. Ne nuk jemi kult. Ne jemi parti politike dhe në Partinë Demokratike të Kosovës gjithmonë ka pas hapsir për zëra ndryshe, për mendime ndryshe. Nuk jemi kult. Pse kishë vendose me dojnë vetë vendose?
Jo, nuk adorim. E nuk është të pastru parave të vendosis? Jo, jo. Se kështë thonë ata mas pare pastrus, pas të mërin të vëndon. Jo, jo. Zoti Rambuja vazhdoan të jetë antari këshili drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës, është një personalitet i rëndësishëm dhe i çmuar, po si që thash, nuk jemi kult, kemi mendimet ndryshme, gjithmonë e kemi jo vetëm toleruar, por e kemi ushqyer mendimin ndryshe në Partinë Demokratike të Kosovës. Ok, për të më nëllë prapë të misionit prej ambasadori, kusht një mëjke? Më po, depërtu dhe në shpinë e basë, mu taku me gjitha të figura. Ki fotografi me Obamën, ki fotografi me Clintonin e pamë, ki fotografi me Bushin, bravo që Obama me Vlorën, Bidenin. Po. Hajde po. Me Bidenin për shemëll, se më përqeja fotografi shumë. Kjo është mirë. Po, më shumë, disa. Kjo është edhe ma mirë. Po. Kjo ka qenë, takimi i fundit që kemi pasur me të, sa ka qenë zavens president. Ne kemi një mundësi të orë, dhe përkthehem... Që është dhe përkthesh e vlorë që tu? Mendoj që është pak problemi ne në Kosovë, imazhin për se si duket dhe si funksionon një ambasador, e kemi ambasadorin Amerikan në Prishtinë. Më thonë, ne gjithë shkojmë të aje dhe, ose ajo, dhe ne mendojmë që ashtu duhet të sillet një ambasador kudo. Jo, duhet të trokasësh jo një herë, jo dy herë, 10 herë. As mua dyert nuk më janë hapur me tentimin e parë. Aje shku vetë, a qeveria të ka udhëzu? Për shembull, ka ambasador të zotë, më vaki personalisht, jenë edhe ma të zotë se ti personalisht, po përkrojën e lodhë për qeverisë e vajsun dhe qeveria nuk, qeveria t'jep mision, t'jep objektiva, po qeveria nuk thot, troket t'i thire, atë duhet t'a bësh vetë. Pastaj, kam përshtypjen që ndonjëherë edhe mund të dekurajohen njerëzit, sepse dyert nuk hapën me tentimin e parë. Nuk mjafton të adërgosh një e-mail, duhet jesh ku do edhe kur do. Nuk e përsakton gjithmon të agendën. Duhet jesh shumë modeste, shumë punosh me përullësi, pa arogancë, t'jesh bashkëbiseduese e mirë. Po unë kam pas mbështetje shumë, po ashtu edhe nga komuniteti shqiptaro-amerikan, kemi një komunitet fantastik, edhe ata kanë qenë ambasador të Kosovës e të shqiptarve shumë kohë para se Kosovat këtë pasur ambasad. Zoti Jim Gjema, për shambull, për cilin flitet shumë pak në Kosovë, edhe në Shqiptarë. Kontribusi madha, po? Kontribusi jarëzakon shumë. Zoti Jim Gjema e ka, si të themi, derën e hapur ku do në Shtetet e Bashkuarat e Amerikës. Pastaj Harry Bajraktari, pastaj familia Gecaj, pastaj vlëzrit Bajraktari, pastaj ka shumë që u klushe, bleroni, mështë ti përmendi me emrë se po ju hinë hak. Mirë po është një komunitet që ka punuar shumë, ka ndërtuar relacione dhe me cilt unë kam punuar shumë. U jam qasur vazhdimisht, jam munduar që ti kemë bashkë pjesë marës në projekte. Edhe një doktor, një djali zotë, më do këtë i kërushës është. Po, e vërtet, e vërtet, bashkimin bukët. Shehu? Po, bjamnin? Po, shehu bjamnin, po. Shumë me ndikim në amëre, i djali patriotet e zotë, se pun të ku, po. Ha shumë shqiptarë. Du më thonë me një fjallë, i kemi punë mirë më amerikanë, por na duhet një mirë mbajtë. Nuk duhet marë si të mirë qena. Nuk duhet marë si të përqena. Ne duhet të punojmë, ne duhet të investojmë në mirëmbajtjen e këti relacioni, i cili është jetik për të ardhën Euroatlantike të Kosovës. E kom po, se para se të shkoj atje, unë kam qenë Ministre Integrimeve Evropiane dhe destinacionit... Në të tina ke e vizat par dje ku ke Ministre, po... Po, e vërtit. Destinacionit në kryesor në atë bot ka qenë Bruxelli. Dhe e shenë një dalim qartë në mënyrën e të menduarit edhe të vepruarit. Ndonë se orientimet geostrategike për Kosovën dhe për Balkanin janë të njëjta, si në Bruxelles, si në Washington, që asja është komplet tjetër. Amerikanët janë të orientuar nga rezultatet. Dhe kjo jo, vetëm në raport me Kosovën, po
Në raport me se cilin problem, apo sfida, apo objektiv, ata kërkojnë rezultate. Dhe vendosim para vetës parametra të matshëm. Sot do ta kryej këtë punë, nesër këtë, pas nesër këtë, e kështu me radhë. Ndërkohë që evropianët janë të orientuar nga procesi. Evropianët krijojnë grupe punuese, komisione, komitete... Si për jo që bëshit, në Kosovë. E vërtet, e vërtet. Po, ti probojmë komision për vërtet, zdi shka bëshit, bëtë sa rroga, u merke, ok, Amerikan praktik, ata kryin punë. Po, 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 nuk humbin ku. I strefi është një djallë qeter, ja di mbi emnin, po s'pja thamë, letë vazhdojnë e në të punën për Kosovë, në Amerikën, Bethesda. Ka plot, sa është mos t'ju hinë hak. Sa dush. Edhe në Alask, ka është shqiptar. Edhe një gjë e vrejnë, për shambull, në mënyrën se si funksionan dhe sa përpara ka ecur diaspora jonë në raport me atë në Evropë. Po, ju s'ne i një gjendje mi e bo diasporës më një rahat këtu, më hërë ta me investu. Qeni me 3 milion dolar kanadezo ka cilët që 3 mujtë ditë për Gjakov, s'po ka ku mishti. Dhabi. E po është ma herët, e po është kur irda në studio. Më shfarë ma të bozi shfarë. Êshtë, do më thënë, diaspora është një aset t'i qmuar. Mirë po, diaspora nuk duhet parë vetëm si bankomat, vetëm si temi mjetë, si instrument financiar, instrument mështetës e kështu me ratë. Êshtë mirë që të marim nga ta etikën e punës. Po, Vishamir, më lakru ata këtu edhe ata etikën e punës. E vërtet, e vërtet. Jo, më thonë, tis din, jo, më sonë masë t'i pëtim. Ta marim nga ta edhe etikën e punës. Unë jam mahnitur në shëba me mënyrën se si trajtohen shërbyesit publik. A e ke po ati këtu, si hina ma bone hajnë. Kosh, ja, me të respektu, Vlorë. Unë kam qef njerëzit me tjerën titull, për besë. Ja, ku ta shë doktore, thonë doktor qështu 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 qështu. Në shëboa, për shemë, dikë që është shërbyes publik. Gjë e parë që i thonë, është falimderit për punën, falimderit për shërbimin, të motivojnë, të të ngucë, po të ashtë a bën edhe unë pak me të kucë ty. Jo më ngucë, që si se dhe po kom qef, po është... I kanë respekt. Kanë respekt, kanë konsiderat për dikët që i dedikohet shërbimit publik. Është e qarë që në Kosovë ka ndodhë deformimet më dha. Ku, për ne. Jo, ne duhet jemi realist edhe t'i pranojmë sfidat edhe t'i pranojmë gabimet. Ka ndodhë deformimet më dha. Shpesher kanë thonë, si me shako, fitimi ma i madhë se roga në administrat. Mirë po kjo nuk do të thotë që se cili shërbyes publik qoftë i emruar politik, qoftë pjesë e administratës publike është hajnë, është i korruptuar, është i kriminalizuar. Kjo loj mendësie, kjo loj diskursi i generalizimit e ka sjell këtë, si temi, këtë klim defetiste, nihiliste, mohuese, ku gjanat shihen bardhezi. Jo, jeta është me shumë gjyra. Ne këtë loj mendësie duhet të luftojmë, edhe këtu kemi përgjegjësi të gjithë. Edhe ne që jemi në politikë, edhe mediat. Në Kosovë thuhen fjalë të mëdha me një lehtësi të padurueshme. Njerëzit shpallën hajna, kriminel, tradhtar. Më jo më falë, kur të më thush mu hajnë, ti dush me i sjellë faktet edhe unë duna me shku në burg. Po jo... Thash hajnë se ma ki vjetë zemën. Këthema, të nëzirë rësë qëtë që të mëgjëgjë. Këm kërse të farë burgi, a për sheshen kamaronin të atë vetë vendosë të shtim burg për e të hajnat. Shka o bo? A unë e rrima? Lërë. A ta që janë një të tusia? Ja, ne pytje pak si ma djekës kështët. Ma djekës e qëto që i patën dhe i tasha? Jo, të di unë e këta... I këmë shkruja 3-4, a ti bëj? Lire. Drejt për drejt, mas të këthejmë të ambasada. Qka të dush? Cilat televizione dhe portale i kini pas ndorë në jujt për dëkëja? Ma letë është cilat si kemi pas.
Po bëj shako, jo, fatkeqësisht, edhe kjo është një nga ato, si themi, temat rreth së cilave ka pas generalizime, spekulime, në zgjedhjet, nëse ka diçka të mirë në Kosovë, është që peisazhi mediatik është shumë pluralist. Ki media që mështesin PDK-n, ki media që mështesin LDK-n, VV... Se mështesin media a i financoni, për shumë se cila parti e ka kaj portal ose kaj televizion? Jo, po unë... Se me mështet për shumë një televizion si një portal, një parti, LDK-n, që e spimarin për LDK-n? Se? Ku është interesi? Ja, bënë me në kazu se ti që ka sinqer që fu. Ka edhe, dhe kjo nuk është e veçanë veç për Kosovën. Në përfullin për afukaralykin tonë, se i ashtë. Edhe në Shëboa, për shambull, ki mediume që janë më të prirura nga Partia Demokratike, ki mediume që janë më të prirura nga Partia Republikane. Kështu që këtu nuk jemi në një rast i veçanë, e njëta gjë ndodhë kudo në Evropë, po ashtu. Mirë po që farë duhet të nashqetsoj është mungesa e një, si të themi, diskursi, se këto portalet e lexojnë, ne nuk mund t'i gjikojmë portalet e ushqejnë atë qëfar opinioni dëshiron t'a konsumoj. Mirë po, ne nuk mund t'i trajtojmë mediat shkëputur nga konteksti i përgjithshëm kosovar. Nuk mund të presim nga mediat që të kenë nivel të BBC, se Parlamenti Kosovës të ketë nivelin qëfare e kasës për mund një gjithë referenci. Jo, po, si që tash përdorën, nuk mund të themin apse po i thudi një portal për e qundi kë kriminal, kur në Parlament të Kosovës përdorët e njëta gjuhë. Kështu që mediat, po edhe parlamenti janë vetëm refleksioni kontekstit të përgjithshëm në të cilin jetojmë ne si Kosovë. Preferencat janë krejt në regull, një medium mund të ketë preferenca nga një parti. Po, veç për më interesën, pse një medium du të me pas preferenca për një parti? A që jeni të dhonë parë, ka të zëmë një vla? Jo. Të marë parë edhe unë të adibile të fitojmë edhe na? Nuk jemi të dhonë parë, jo. E cila parti kam për pagunë? Nuk e di. Informatat sakta përthojnë që përpagun ka 60 euro një lajmë në përporto. I kanë zonë organet e sigurisë shtetit. Ka në e parti, u shka ma shumë t'i parë, shtash, që në vladë dhe parë në oksigen, visë sa mi bohorë, se së pranojmë, nëse jena pavarën, jena ma të njërë, ma të fortë. Unë nuk e... Ka pra! Jo, pashaloqken! Jo, nuk e di që... Do më thonë, s'po do me pranojë që keni pas portale që mija. Ose televizion. Unë s'paku nuk e di që kemi pas portale tona. Tash jam në nënkryetare partisë dhe unë po ju siguroj që nuk e kemi as një portal tonen. Do më thonë, ti bjenë që tërkujmë, a kone parvarën që? Nuk, unë e... Dhe që, pra po them, krejt është në regull që media të kemë preferencat e tyre. Mirë po, po ashtu është dhe tyra e jonë, neve që jemi në politikë, që të luftojmë për një ambient ku mediat janë të lirë, edhe pa anshëm, pëse marë du të bukon një televizion ose një portal i anshëm. Falë një marë burë moderinator, ku për delni, falë një marë neutral, për që kush do që vje në guci, jo, këta shojnë, a i qenë të përdi ato, botë kështë të harën mja bo nga i pytje. Nekse, e kalun që ta, unë zërë e dyqish. Jo, dhe që jo, nuk, mediat janë jarëzakonisht të rëndësishme për shëndetin e një shoqërie dhe një demokracie. Dhe ne duhet t'i mbrojmë mediat nga sulmet dehumanizuese që janë bërë muajve të fundit nga Qeveria Republikës Kosovës. Kanë shkuar që larkë sa i kanë quajtur agent të Beogradit. Gjo këto, mediat në Kosovë, të gjitha mediat në Kosovë. Qeveria sotit ta? Po. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm me gjuhën që e përdorim. Dhe nuk janë të gjitha njësoj, nuk mund të futën të gjitha në një kalëp. A ta mërmene që e nëjemi total pavarën që të sonte? Po jo, po du më këshyrë inteligencin tonë dhe ku kam ri. A ta mërmene që në dykan dykush të na, të unë edhe të... Jo, të ti nuk dykan. Pse? Ku bidin? Sepse e di që mu më ke thonë që kome të pytë që ka të kom qefë edhe nuk marë urna nga askosh. Edhe më ki besu. Edhe të kom besu. Qaqë, love ki. Lorë, pare se me shku të pytja dytë, anglishtin e ki bo perfekt. Po. Je qik kam susës. Ma mi e din shqipe në anglishtin.
Pa, zdoj me bot test, vishë cilën të marmenda që e di ma mirë. Po, normalisht që Shqipën me ndaj që e di ma mirë. Anglisht, italisht, mirë, po... Italisht. Sa mus me pronto? Pronto. Qashtë? Bonasera. Vet dul. Or në, pronto. Vet dul, vla. Që atë do e ka me dal. Ndokët që ta kumbi zonin që atë pronto, o e shef, e zdi shka, e ti e ndokët? Unë jam vet. A kun që e më prova, a ta më në koncert, live. Shka thu që atë e vlorë? Pa, e që si mu sa fjerë, po të vinë, unë e këzona, që bravo. Po pravë. A, me martë më Safije, më s'ma bëk ta s'ka. Jo, s'ka, jo, jo, i thash Mimozës, bimane dhe të vendosës, nuk pini në telefonat ata. Si, i shazur, i thash Mimozës. Mimozë akuzare, i t'i shkon të ngajt, e mush në frymë, më flakarit, të kujem e kështu. Pronto. Buona sera. Po me staj? Bene. Bene tu to bene, anët e t'maj, i di edhe do fjallë. Po më duke, i disha italishtë, ma mirë se ti. Pa pëshe që e din, si ju fili fol italishtë, pronto? Do të më thonë pronto, pak më i ta... Pronto? Së dika o ka thëtë po më ta, është o ka thëtë. Zoni jëtë me lankolik, kërë këmë dëgju, ty, gjubë këtë cysh. Edhe shumë, në fakt, nështë atë ti, kërë keme ndu me ma bo këtë pytje, keme ndu që keme më zonë gosht, po onë nuk pëndina në gosht, në fakt... Në më me zonë në gosht, a tha hartokë. Po është ka dush, urna, pronto, zonë një të konë që atë... Po, e vërtit, po është mirë edhe me më dëgju që ka flasë. Aty a? Po, edhe që ka kom thonë. Unë, nëse, jo vetëm në atë bisedë, në atë bisedë më është kërkuar mua që ta marë një, si temi, praktikant, pa pagesë, pa kontratë, në Ministrinë e Integrimit, pra jo punësem. Që ashtu kona? Esakt, po, është edhe atë. Eja, nëse që a biseda që i thëtë, kush i thëtë më ndokët, a dhe më grabosi, i thëtë, dikush thëtë, po duke mi ditë anglishtë, po, thuj ta mësën. Dhe me, kini sonë të mëso anglishtë. A, që aty, a? Po, ajo. Që kjo është, a, pa. Jo, po duke mi ditë anglishtën me im, po, thuj ta mësën. Nuk është, prapo e tem, nuk është bërë fjallë për punësem, është bërë fjallë për vend praktikante, për bërë praktik, pa pages, për disa javë, dhe praktik në Ministrinë e Integrimeve ka mund të bëjë se cili, fatkeqësisht besim me që ka qenë pa pages, unë shumicën e kërkesave për praktik në Ministrinë e Integrimeve i ka marrë nga student e huaj, ose nga shqiptarë që kanë jetuar jashtë, po shumë pak ka pas kërkesa nga Kosova. Do me thonë, Lorë, që të rast nuk e njën vetën që ki bërë negatë. Jo, as pak, jo. Për ta pranoj, për ta fali. Falimderit shumë. Modern njësë, a përthot qështu, me bonerë, praktikan, pa rogë, pa dëmtu budgetin. Jo, as pak. Në Amerik shkonë në burg, vishicen, mi avjedhë tatim shtetet, o qështu? E vërtit, e vërtit. Kështu përdoj, qështu më thu. Jo, dhe kjo është e vërtit, po. A, kjo ku ka ma avute, po. Shta më sigurje ka bone i gazetarë. Ja, ma. Cilën femen në PDK, edhe në parti tjera, edhe mana PDK-s, edhe në parti tjera, e sheni si konkurente që taftofti. Për qëtë punë, për diplomaci, për më përgjësi. Po qëpët. Për shkak të rrethonave historike, unë kam pas në derin që në një moshë shumë të rej, të jenë pjesë e proceseve të papërsëreqme. Deklarata e pavarësisë nuk do të nënshkruhet më asë njëherë. Liria nuk do të na vje prapë. Sepse është. Sepse është, sepse është. Dhe në një mu shumë të rejë, mu këj vend më ka dhonë shumë. Më ka bo deputete, ministre, ambasadore. Dhe unë personalisht ndihem jarë zakonisht e përmbushër. Jarë zakonisht e përmbushër. Dhe unë besim suksesin më nuk e mas me pozicionin tim. Suksesin e mbas me fuqizimin e grave tjera. Unë do të logarez vetën të sukseshme. Nëse? Nëse nesër në Partin Demokratikët Kosovës do tjetë jo një vlorë, po një 50 si unë. Zosha. O zemra malën botë, sepse vetëm në atë mënyrë suksesi edhe përparimi është i qëndrueshëm. Dhe për këtë arsye, Partia Demokratike e Kosovës e ka dërmuar fushatën dhe ka marrë vendim që në të gjitha struktura drejtuese,
të kemi përfaqësim 50-50. Bravo. Pra, të kemi hapësir për grat, atë sa kemi hapësir për burat. E kemi mbajt një konvent besim, edhe unë kom dëgju aty gra e vajza të reja të cilat sot jënë matë mira se unë. Sot. Sot. Okay. E jënë të reja. Për shambull, ishte Arbnora nga Ferizoj. Një vajzë brillante. Ishte duke magjistru në Prishtinë. Aurora Nura, kishte mbaruar studimet në Portugali, është kthy në Kosovë me dhonë kontribut. A dohin PDK, a? Po. Ju pas ka përshtat Portugali PDK. Më pas konë Venezuela direkt dhe të vendosje. Edhe ideologikisht. Jo, mas kush më lidh Venezuela, është ai nesër. Kështu që unë mendoj që edhe sot Partia Demokratike e Kosovës ka gra e vajza që janë edhe më të mira se unë, edhe më të zoja se unë, edhe më të përgatitura se unë, po nuk e kanë pas fatin historik të kalojnë në për çka kam kaluon. E tash detyra jam është me kriju hapësirë për sa më shumë gra, për sa më shumë vajza të reja në parti politike. Edhe po të thonë besim, nëse nuk tutesh ti, unë të kisha thonë, në start jo, jo po thua, mi u dhonë edhe që aty në vajza të reja hapësirë në studio. Tash, krejt për dëkë, a? Jo, krejt për dëkë, po ka, unë jam e bitu që ka edhe në partit tjera. Unë jam e bitu. Krejt janë të thirën. Komplet partit. E di, po dhe gjërë, se na duhet më dhonë hapsir, mi promovu, edhe mu dikush më ka besu, kur i kum pas 27 vjetë me mbo deputete. Në të navinë, të navinë në kviz në herë, për shemëll. Shikuzë ndërë, nuk do të kemi kviz, sepse jemi ngrevë. Pane qitë ka 7-6 herë, ka 7-9 herë, për bëjë gore, kviz i vjerë ma vonë, kena borisin kviz. Po vlorë, jemi të hapër po, për besë. Dhe më thonë, nuk është befasohësht që ka shë, kur del jashtë, si teme, jashtë Prishtinës, se shumë, nga njëherë neve që kemi pozita publike, poste të mdo e të rëndësishme, ka rika nga bëm pak arrogant, edhe janisi me mendu që pi dina krejt, e janisi me mendu që vetëm ne kemi të drejt, e janisi me mendu që bota duhet të duket ashtu si që shohim ne. E, pi di ku pi gjunë, hajtë. E del pak prej zonës së konforit. Jo, kjo është në kuda, jo vetëm në vetë. Të shqiptarë, kjo është konfort zonë, si ta bënë, zdo më ditë mu. Del pak prej zonës konforit. Kosova është maja mua dhe se sheshi në Natërez. Unë, besim, jam befasu për të mirë. Qëfar grash, e qëfar vajzash brillante kemi në këtë vend. Shqyro zotë, shë më të thonë. Vetëmja gjohë që ju mungon, është hapsira, se më thonë, platforma. Për shambull, kryesusja e kuvendit komunal në Mitrovic, është një inxhinjere e ri, Vesa Broja. Vjen nga radhët e PDK-s, po ka mujtë me qenë edhe ndërinë. Rastisht, a? Jo, po që po ta... Vesa, për shambull, është deputetja me e votume në nivel lokal, prej burave dhe grave. Më thonë, në nivel, jo vetëm PDK, por nga të gjitha partit politike. Edhe është zgjedhur kryesuese kuvendit komunal. Është inxhiniere, ka qenë studente e shkëlqyeshme. Se mos mi dhona asaj hapsirë dhe platformë? Shëtima që pëmë thumë, që këtu në emisionave që i kini dhene jo, unë jam i pashitëshëm, të të ngruci të vlorë. Po, du me thonë, edhe ne që jemi në politikë e që i kemi do pozita, du të me ditë që tash rolin e kemi më shumë si mentorues. Po. Dhe tyra i unë është me pregadit, si më thonë, generatën e ardhshme që vjenë. Mas shumë të impëlqeve që do këki atë unin tipik shqiptarë, mësë milion për kom mu zhvillu, po t'i përqelë rrugë edhe të njakështu edhe privatisht, edhe për të besoj edhe bravo. Pytja a fundit me qësi, do këtë e thjesht si pytje, ki me dhenë, kush është shqiptari mëj madhë për Lora Shqipako? Dikush të kësash pytje kjo për hartolk, ashtë se merë përgjithsisha për full. A dalim në atë loj me mënu? Si mas te?
Nëse e thu dikon, s'do më thonë që i dyti sa shtëva ishi për i malë. Nësë halojmë hapsin të, a, qështë se përmeni këta, qështë se përmeni. Urda. Unë... Zora? Êshtë pëtje e fështirë, në fakt, sepse ne historinë e kemi pas shumë... Kishe pas burë, kishe thonë burë janë, që qërë që je e meshme, je beqare. Urdna? Të ku ngu ty besem. Po një manjën e mesën? A për kitë lëshë që mujmë të i kalu që të pytje, po, vishë për më le. Jo. A dim pëse për tut në mësë, njëse thu, që kjo, poa, e kjo që ka bu për Kosovë, bu, a ja me fërë, a për ki qef? Jo. Në komë, jo, shkom, a ta bojmë i skandal. Të më vynë do klikime. Ja bërë nuk shë përqosh, më përqaf me zërë. Ja rëzo qatë gotë, ja kapë mi flu. Në përbola kështë për që të sana për pagunë, hajtë të bojë biskada. Po, kur gjohë sje që sëshorë, që, gati. Po më vinë shikime burë. Ja, s'ka si fjallë të lakë. Du skandal me, skandal i madhë me vlorën. Kemi pas një historinë. Kapën matë për lujtë shala. Zdi me lujtë shala. Po që ata të bëjë matë fizë. Këtë ke qef, ta fale, në tri e përgjesh, perfekt, për qef temin, ta mund sinqer. Kemi pas një historisit themi shumë të dendur, shumë të dendur. Edhe, që shka thonë, Churchillin duket, na këtu prodhojmë histori ma shumë se sa që konsumojmë, që ka shumë figura. Ka shumë figura që kanë shënuar epokat, që kanë... dhënë shumë për shqiptarë, po unë do t'a përmen një, se menova pak. Së është e letë. Unë kisha me thonë që një ndër figurat më të rëndësishme në historinë të unë komptuare është Shot Galica. Shot Galica ka luftu edhe për liri komptuare, edhe për barazi. Në një kontekst tërsisht të prapambetur edhe patriarkal. Ajo ka zgjedhur që të sfidoj muret të cilat shoqënia i ka vendosë, i ka ndërtu për gratë. Edhe ju ka rrash shkelëm aty në murev. Edhe Shota ka vendosë me luftu për liri kombëtare edhe për parazi për gratë, në rëthona tërsisht të pa imaginuash me sot. Francesët e kanë Jeanne d'Arc, ajo ka luftu një javë dhe ditë, nuk e di, dhe e kanë ngritur në piedestal, është emër me të cilin identifikohet Franca. E ne kemi një Shot, një figurë si ajo, dhe fatkeqësisht kemi bërë shumë pak, që ta monumentalizojmë historinë dhe rëfimin e Shot Galicës. Unë do të doja që jo vetëm ne, si shqiptarë, po tërë bota, të di ma shumë për Shot Galicën. Në murin të mbalor, Vesem, kur kam qenë ministre, i kom pas vendos portretet e grave shqiptare që më kanë frymzu mu gjatë jetës. Edhe i kom lënë aty për me mdojnë mu forcë në momente kështu kur jam di keqë. Po në jetë në kuj kom bajt aty edhe si rikujtim për musafertë. Që kur të binë musafertë, unë delegacionet e uja me i pa edhe me e ditë që në Kosovë edhe në ndër shqiptarë ka pas gjithmonë gratë forta që kanë shërnuar historinë. Kështu që unë po e përmendi Shotën, jo pse s'ka edhe burra që kanë bërë shumë, sigurisht që po, mirë po, do të thoja që ne të tjere si shoqëri kemi bërë shumë pak për të. Ende nuk është gjetur një shesh në Prishtinë për Shot Galicën. Asë një institucion i lartë, edukativ, ose ushtarak, nuk e ka emrin e saj. Do të bëjmë ma shumë. Jemi na, vish pak ma shkurt vlorë të lutëm, se jemi mos më njësë. Nuk kam arrit me kuptu ende. Do njëherë kemi edhe pjesë kulturës, na vjen pak si marëm, i thonë dikuj falimin të rritë.
Po nuk e di, po jemi shumë mas minjas. Edhe çdo gjë, edhe humorin, edhe bisedën, kena të bazuar në rrenin mashtreme. Pse? Nuk kisha me thonë që çdo gjë e kemi të bazuar në rrenin edhe mashtreme. Po të thuhet çdo gjë, çdo rregull ka prej ashtim, po pjesa dërmuese. Jo, nuk kisha me thonë. Unë mendoj që pjesë e dështimit tonë, një dështim që e kemi, është që nuk i kemi amplifikuar sa duhet, nuk i kemi dhënë një hon sa duhet rrëfimeve pozitive dhe të suksesshme. Dhe tërë përqendrimin e kemi pas tek aty ku shkon keq, e kemi harru sa shumë është bërë mirë. Faleminderit, Lord. Faleminderit, Besim. Faleminderit, Gjia, hekla që prej zatë zotit. Ama një fotografi, ma men me sprej ta një ushtar Amerikan. Hajde. A jo ke vlorë? Po po në regull. Qfar bisede, ha? Shumë e mirë. Nice. Ilber, a jo knaqen në vlorën? Biseda, ka shtë, përsa po e dertin. Ku. Vlorë. Që ta ki ma komentu? Një nga gjërat që më ka bërë më shumë të përshtypje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është respekti dhe konsiderata që Amerikanët kanë për gratë dhe burrat në uniformë. Çdo fest fund viti, në mënyrë vullnetare, qindra mira amerikan zbarkojnë në Arlington, në vendin ku pushojnë herojnët dhe dëshmorët, dhe tërsisht në mënyrë vullnetare, organizohen për të vendosur kurora lulesh dhe flamoj bisë cilin varë. Rëth 400.000. Është e vërtit. Edhe luftetarë vin nga tër Amerika, gra, burra, fëmi, familje, i mësojnë fëmijët që të vegjël, që ta respektojnë uniformën e ushtarës dhe ushtarit. Nëse shkon në aeroport dhe hynë në boarding, personat e parë që ftohen të hynë aeroplan nuk janë business class, nuk janë ministrat, janë ushtarët. Edhe ish ushtarët, apo? Edhe ish ushtarët, kushdo që ka shërbyer me uniformë. Nëse të shohin rrugë me uniformë, se cili ndalet edhe të thotë, thank you for your service, faleminderit për shërbimin tuaj. Respektohet se cili që ka qenë në gjendje të jap jetën për betejat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe më ka ardhë pastaj shumë keq, për mungesën e mirënjohjes që tregojmë ne për ushtarët e ushtrisë qirimtare të Kosovës. Ka një refuzim kulturor. U apërqeshin veshjen, u apërqeshin dukjen, u apërqeshin diksionin, talën me ta. Unë do doja që se cili prej njështë ketë mundësi të shkoj s'paku njëherë në Amerikë dhe të shoh se si trajtohet ushtari në uniformë, njeriu i cili ka qenë gjendje të jap jetën. Edhe imsojnë, si fëmi imsojnë. Mund vjen keq me mënyrën se si flitet, jo nga gjithë, po është ko gjatë diskurs dominant për luftën tonë. Unë besim ushtarët e UÇK-s nuk i kam pa në YouTube, i kam pa në male, kur kam punuar me gazetarë edhe me misionet e huaja që kanë qenë në atë kohë në Kosovë. Ata kanë qenë lumëtër nëse kam pas pak buk me hangër edhe një plumë me shkrip. Edhe krejt që ka kam pas në dispozicion, ka qenë guximi edhe zemra e madhe, edhe vendosshmëria me luftu derin vetë mohim, derin vdekje. Në momentin kër e ke vesh uniformën e UÇK-s, te ke logarit vetën të vdekur, ka qenë luft shumë e pabarabart. E sot ka njëherë kër pisho, dojle një qesin fotografit me Zelenskin, me tënë respektin për Ukrajinën edhe për heroizmin që po e tregojnë. Ne nuk kemi nevojë të shkojmë shumë largë në kohë për të gjetur herojt këto brenda nesh.
për ullje, respekt, mirënjohje, falenderim për ato gra e burra që kanë qenë gjendje të adhon jetën në njërë që unë të sot ta kemi mundësin. Po, pra. E në SBA, kjo është normë kulturore. Atë në SBA, për shembull, demokrat, republikan, shohën, pajtohën, debatojnë, ama, kur vje puna të uniforma, aty ka konsenzus të plot, aty nuk ka debat, aty ka vetëm për ullje dhe mirënjohje. Unë do doja që kjo kultur të vi edhe në Kosovë. Askush nuk e ka monopolin mbi ushtrinë qlirimtare të Kosovës, u që këja nuk është as veqe PDK-së, as veqe, ajo është e jona. Edhe të gjithë ne bashkarisht. Që ata që e kanë këqë përdor, me të shkojnë në borë, për hajni. Po s'ke mund me këqë përdor. Jo, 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 pa foli, bas luftës, që përfoli, jo, ka vjetë, kjo ka vjetë aji. Ka vjetë, po, ka pe, klopën borë. Po, ato nuk e ka bosi i UÇK-s. Dhe më thonë, lufta ka përfunduar në qërëshor të vitit 1999. Nga qërëshori vitit 1999, e tutje, se cili ka vepru për vete, edhe duhet të gjykohet individualisht. Si UÇK. Jo si UÇK. Në Haga ke qenë? Po, kam qenë. Po, i diti fotografi në Facebook. Ka qenë hera e parë dhe vetme që kom postu, po unë... Kom shku vazhdimisht edhe shkuaj regullisht. Shkuaj e nga bojnë që ka burra? Shumë interesant, kur ma bojnë këtë pytje, nuk di sakt si mu përgjith, se me thonë që janë mirë, janë burgë. Mirë po janë shumë të fort, besim janë shumë të fort, edhe sa herë që i kam taku, edhe sa herë që kam bisedu me ta, nuk kam vrejt asë një fije më lefi. Ndaj? Ndaj asë kujtë, asë mërzije, as i nate, janë shumë të fokusuar dhe të përqëndruar në betejën që e kam për para. Ajo është betej për historinë, po edhe për të ardhmën tonë. Sepse kur gjykohet UÇK-ja, gjykohen fundamentet e shtetit tonë, gjykohet dhe synohet të delegjitimohet ndërhyrja ushtarake në atës në Kosovë, synohet të delegjitimohet shtetësia jonë. Kështu që ata e din, e kanë mendjen e qartë, e din betejen e madhe që e kanë për para, nuk kanë inate me askon, nuk kanë lef, janë ikzon, po shohen, i përcjellin, kanë televizionat? Kanë, po, i përcjellin lojmet, i përcjellin emisionet. Në fakt, nëse mu i me shpalosa, herën e fundit, kërë e bashkë, më staroj me vete dhe për Arplan Bartë, se shumë të me interesën që shkite për të dhe ishë. Presidentin tha që ta përmendit, ta një prej emisioneve matë mira e kom pas të besime. Ta është e vërtet. Po, pa shobe ka pas bërë. E vërtet, e vërtet. A një, dhe në e sanë më pru, në e para në e sanë. Vetë fjallë të mira. A shimë, që më në e para, që ti maj, ja, ty, po i pak maj dore, që a përpuat, që janë pa fajshëm? Janë pa fajshëm. Pa është pas të lufta jonë? Absolutisht. Burë në bodo maj dore. Hashimja, Kandria, Regja... Kanë, fatkecish, institucionet e Republikës... Jakupi, ha? Institucionet e Republikës Kosovës nuk po bëjnë atë sa duhet për t'im bështetur ushtarët dhe luftëtarët tanë. Mirë po, nuk po du me ngarku këtë emision. Ja, s'pi ngarku, na veç për i përshëndesim. Veç për i përshëndesim, janë... Për janisim. Që për janisim tash... Për basës Jakup, janisim. Për basa Jakup, po përbes. Jakup Kasnishin. Gjep Selimin, Hashim Thashin, Kadri Veselin, Nasim Haja. Nasimi është fantastik. Nja kam pek për të kesh. është fantastik. Qumë hadet të bujmë dhe emision, Hashim, Nasim e shka. Shka? U marë prap ka, është edhe Gucati. Gucati, në përmendër. Përmendër, që shpet me, mu paskon, Albin li e këta në burë, këti si kishë kujtuam në të kërdit mas për dhe kësë. Ilveria. Mase për njësë të këmë di që në shojnë, vala që për përshëndesim. Joj, në shojnë, në përcjellë. Ma i burra, shkam jo thonë, ne kemi pasër në përmisione dhe i kemë shoke, ne tek me... Në vlorë, kalëzëm poshë besën, në vishë nësë sështë që e dëmëtonë raportin shqiptaro-amerikanë shumë, që është në përtove dheri në Arplan Bartësën,
George Washington e sëris Nimitz. Nuk mund të flasë shumë. Se, a i ka fukë që mërë, në këtë tonë tjena. Po e di. Që tash ja ke bu siguraj që thirë në radio, i thotë, po të regoma amnin. Ta jo bre se tani po thonjë besimi, kështu besimi. Po dhe, e tash të, jo se tani jo, poshtë për dhe... Nuk mund të flasë jo, shumë. Jo, sigurisht, nuk insiston, po është interesant. Ky është një ndër... Lidhja që është shku dhe që atë është interesant, o mirë për Kosovë. Interesant, edhe është një historik, është një relacion që është ndërtuar me dekada, nuk ka qene aty për atyshme, me zyrtar të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po është një ndër i madh që më është bërë jo mua personalisht, është një ndër i madh që është bërë Kosovës, dhe unë shpresoj që ky relacion, si që thash, mes neve dhe SBA-ve, mes Kosovës dhe SBA-ve të mirë mbahet. Është shumë interesant për voja aty, ajo është si me marrë një fshat të tërë, një qytet, edhe me vu në det. Dhe më të ndikun 3.000-4.000 persona jetojnë edhe punojnë aty. Aty e shek shtu në mënyrë të vrasht fuqinë amerikane. Po, la. Masivitet. Masivitet. Edhe ka qenë derë edhe ka qenë përvoj e jarëzakonë. Që është prezentu kur hynë e tonë? Unë kanë pritë me ceremoni, është po, jam pritë me ceremoni, jam pritë si ambasadore, fuqiplote e Republikës Kosovës. Me orkestrë me prejta? Me orkestrë, me gojë. Më shkëmene me qitë bakshështë, me nga bohorë. Edhe pas vizitës, kështu më ka ndonë edhe një mirënjohje të veçanë. Perfekt, qëfar përvoje? Ka qenë përvoje jashtëzakonshme edhe... A po atë aeroplana? Po, si jo. Sot dihet atë? Po, gjithçka. E tash gjithë kjo pritje, gjithë kjo fuqie, dhe gjithë kjo simpati, nda i neshë, se dhe këta dinë që nejmi alat natyror, vetë në natyrshmi ka jatë, u bom nami u këthy fjallin këtë na. Për besë nuk është mirë. Ha, nuk o mirë? Katastrofë mërë për fejtë. Bashkëpunimi me SBA-t nuk është në nështrem. Fatkeqësisht në diskursin publik nga eksponentë të caktuar, lojalitetin ndaj SBA-ve dhe bashkëpunimi me SBA-t është konsideruar si në nështrem. Nuk në nështrohet Kosova nëse bashkëpunon me Amerikën. Fuqizohet Kosova. Po pra. Kur bashkëpunon me Amerikën. I thash, Walker, thash, ne dhe më kunë matë fort se ju, gjithmonë duhet një respektu, një dashë, së kur sot që jemi shumë më tamë. Me ambasadorin Walker kam punuar në kohën kur ka qenë. Kur ka tha djali me që më tha, balu kohën një farë vlorë, tha, po ti preja ka leke. A të shumë ambasador, apo shkon? Kur ti fiton, për dërkoj atë zhvedje. Me mjapur në këta, shko këtu, a bërë shko. A, dhe me këmë bëjë për dërkoj, sa, këmë, ke kam mashtrën. Nuk është more. Unë jam patriot i pavarën. Si të mjep dikush urdhë, a unë e si maj. Po, së është urdhë, na jo. Që pjo që e unë i uve krejt për dërkoj në ambasador. Ja, ja, dikush dhëtë me kohën Kosovë. Në më thonë në më shku ati ambasador, si këta që bojnë sada, bëne qështu, thuj qështu, a? A i po ne me blemë për likton sa në të lira? Jo, se në Amerikë ka Amazon. E porosit edhe të vjenë. Amazoni është në Amerikë jugorë, më shë e ka fusë. Jo. E kjo Amazoni me shëllbime që është sanët. A të kam jetë në i sanë, marak sonë të se edhe pak kena me bo ma betë. Shka me vetë më qikën që të i këmë bo. Të u ta kina i pykomu në alo me vlorën, po së dojmë... Në kam jetë në i sanë që kim... Me thonë ti, që së nga shku me në, bo nja pyte në vetit, sa e po është emision freestyle. Po përbes, a vozit? Jo, nuk pozit. Dëmë thonë, kam lijet kire, kam lijet kire. A ta kanë dhune e ato në rotë, atë cendën e sarit? Qa është aja? Më ta bluku rotën, ku të përko është keqë. Ja. Se pëndo këtë sonda ta kanë vënuk të nga, si ka di buqu. Që në ka... A keni kujtu që verës dhe me ku bo trollant kjo, bërës më nga më lëshin. Apo më doke ta i të doshme më përzonë, të këtuet, ajo në shka është e di. Me najt edhe fort. Regjia ju pëlqej Vlora. Sa? Që, një njëzet? Falim dire të shumë, unë e me të thonë drejtën, një gjo që më bënë, që më shqetësan, që po më shqetësan. Në këmë flokë mje? Shumë bukur,
Shumë. Të kush për i prejnë? Të bardhi. Po, a, animirë shumë. Berber. Po, a, a ka rritë qmimin? Me gushon të vetë. Se kjo fizeri jam i kish rritë qmimet. Po, a, 5 euro. 5 euro. A ka pas gjithë 5? Po, ka pas 5, halo 5, po gjithë vërë shkretu anë kusë, unë gjakovarit. A, po, jo. Ti për mi prejnë këta apet për në rritë, dishka defekt është. Din. A i për me marrë. Din mi arri pazarin. Dishka për me marrë me të mjesë për me rritë qmimin. Din mi arri pazarin, vetit. Ju, po më shqetësën shumë, kaosi në trafik. Po më shkakton nervoz, me të thonë drejtën. Se rënë, unë kështu kur i njës njërë, jo po bënë kolonë. Asë të ndrejsh? Kolonë, bënë, nuk është vetëm, që më thonë kjo e ka gjithë, qështu. A i, jo me të thonë edhe jo, kena gjithë e kena, si vetë vendosi që 20 vjetë, që 20 vjetë, ho dhe ju, shëtë bëni? Jo, është... Mësë është të tohim, jo, nuk parë që tonë, unë vetë sa ta shpreja si shqecim, dhe kjo do duhej adresuar urgentisht. Kujne? Duhet adresuar urgentisht, kjo si qështje. Nuk është problem kolonat, se së mblem e përfundu. Se kolona, dhe më thonë, që në Amerikë i thojnë rush hour, kolona ki kudo, edhe New York, edhe në Washington, edhe në San Francisco, edhe në kohë caktuara gjatë ditës, ku njerëzit shkojnë punë, ose dalin për punës, bohen kolona. Po këtu problemi, nuk jënë veç kolona, këtu është problemi dhe mënyra se si trajtojmë njëri tjetërin në kolonë. Pidipse? Do me thonë, kaosi shpesh herë, shkaktuhet se diko është dënë me dalë një kepë. Po përret... Më t'ju ka zë një regull për komunikacion, falë, vlorë, që aty, ku ta ki muziken të kjeqe, në kërë, rëdin, të kërdin, të kërdin, të normal që t'guta, ja. Jo, be se sërbisht e muzika. Që shma, di shma muzike ka në për kërë atë na, ku pofja, radjet, kreqësi. Ki muzik qeta, cunër, tërë, ma butë, shkërën edhe kjerë. A, pëse s'pëna e pojnë që tu tash një kongë? Pa, pojnë ta. Po, në komunikacion, ju këllëzim një regull të thjeshtë, pa kujdesive, ku t'jeni dy vetë me i vanë, kështu, adi, 20 kjera këmej, 20 kjera këmej, kujtoni atë zingjirin e shetërës, një dhëmë këmej, një këmej, një kë, një kë, një kë, a morë, a kështë e qartë? E qartë, shumë e qartë, po jo s'ka durim. Zingjirin, kujtoni që ashtu një kë, kë, edhe hecin dy kolonat. Kjo, pas taj, e i nalim veturat kuda, shumë të kuda, e nalim. Tu t'i le benzinin. Po jo më falë, së mund është ashtu. Shë kjena me bo, vlorë? Dojt me mujt me kërë dhe shkollëve mundjit, të dira e shpis, të dira e kafës, të dira e punës. Unë, jo, më thonë për 7 vjetë e gjysë në Shëbaun, ma shumë komecë në komë, se sa që kam qenë në veturë. Problemi është që këtu edhe komësor është probleme qenë. Po, më në retëm ka ardhe i ditë njoni në komë, 200 në orë. Jo, se s'ke ku e, se, të më thonë, zjen me vetura, të gjitha vendet cilat janë para pame për komësor e kështë më ratë. Më thonë, që to probleme unë e ishë në Kosovë? E, shëndetësia? Është sfide muadhe. Është sfide muadhe. Shka maroj njërë, di që kaj do të dalë jashtë? Jo, është të vërtit. Është sfide muadhe. Sepse kaj doktor të jenikë përshkojmë të ata, se të zotë shumë. Shëndetësia është, dhe më thonë, unë kisha me... Se s'kini në ishë ku e një konë? Unë mendoj që... Miro konë, a? PDK e ka pas, jo, PDK e ka pas për një gjysëm mandati Ministrinë e Shëndetësisë. Unë besoj, dhe këtu nuk... Po jam shumë objektive, edhe e them me kompetencë që nuk jam e vetëmja që e ndonë këtë mendim. Urani Smajli ka bërë një pun të shkëllqyëshme si Ministër i Shëndetësisë. Radhët dhe listat e pritjes në kohën e ti janë zhdukur. Më thonë, ka vendosë rënë. Nuk ka pas list pritje për stenda. Pacientat jenë ponë në grevës, në s'ka dash marë në spital. Ja për mdojë kur ke mirë, po është zote në Kosovë. Jo, unë s'pëthëm që ka qenë mirë, së që ka qenë e përkryer. Mirë po ka fillu me vendosë rënë në Ministrinë Shëndetësisë. Sa uranit me najtë? Asë dy vite jo. As dy vite, jo, e këneve të vendosë, pëthoni që dy vjetë kërë gjësë bëhoni, për këta pëthoni as dy vite. Jo, mirë po, për asë qëkohë sa ka qenë, ka fillu me vendosë rëndë, dhe nuk ka thonë, a, ata para me e se kanë dreqë, tash, mos e dreqë. A, për që vitë do vetë vendosës? Që kjo e fundit, a? O, që kjo Rambo Kotshi. Me të thonë drejtën, besim, ka shpërfaqë në njërën ma të vrashtë, vobekcin e sukseseve të kësaj qeverie. Se unë nga një parti që ka fituar 50%, pas gati 2 vite në pushtet, kisha prit me po anaj rezultat të tyne. Me kena nevoj për dashni. Po me përdor
gjuhë të tillë. Edhe nuk po hy me analizu në detaje për mbajtjen, se unë kam qenë shumë e shqetësuar atët. Si është e mundur që një parti që ka fituar zgjedhjet, në vend se që të punoj për të prodhuar në një ndonjë rezultat, por edhe së dyti për të ndërtuar një lloj kohezioni shoqëror, insiston në polarizim. Që ku ke një rënekin, a di çka kanë punu këta kallë kanë? Po, përbes, kemi punu, po, unë do doja që këta të punojnë atë s'po kuajtë sa kemi punua na. Besim a e din që mbi 700 milion euro sot janë të deponuara në bank, janë parët e tua e taksat tona, të cilat i mban qeveria dhe ka bllokuar çdo investim kapital në këtë vend. Do më thonë, vetëm 5% e investimeve... E për funi ju keqa me pas para? Keqë është mos me investu. Pse s'me investovin, ta? Unë do doja të kemë përgjigje. Që ekonomisë, o mira keqë me hiporat, trek, me majtë, mes me najtë. Janë, do më thonë, nuk po flasë këtu vetëm... Si përti prishin letat e kanodës, ta të të ndosis. Nuk po flasë këtu vetëm për faktin që vlera e paroas tani është devalvuar, për shkak të inflacionit të madhë. Po dhe fakti që është blokuar në tërsi investimi kapital në këtë vend... E pse vlorë, zdin, zdojn, prinat, shka? Nuk kam do një... Që shqit kohë një kreti, kështë fshi për veti. Jo, po na, ne kemi ndërtu në Kosovë. Gjatë mandatit të kryeministrit thoa që në Kosovë janë ndërtuar 120 shkolla. A e din se kemi gjetë Kosovën një kur kemi arë? Nuk ka pas shkolla. Shkolla në baraka ka pasu. Nuk ka pas, po, objekte nuk ka pas. Nuk ka pas rrug. Rrug nuk ka pas. A ne devlloshe për në pisketu si ku më përish rrug? Më falë tonaliteti. Rrug nuk ka pas. Bugjeti Kosovës, kur ka ardhë PDK-ja në pushtet në nëntor të vitit 2007, ka qenë 600 milion euro. Aq ka qenë bugjeti Kosovës dhe pak muaj pasi ne fituam zgjedhjet, dhe pas i shpallën pavarësin, kontinenti evropian u godit nga kriza ma e ma dhe financiare, tregjet u lekundën, recesioni në tërë Evropën. Ne nuk tham atëher, e valla na falni se është kriz ku doa dhe na tash porrime dhe po këqyri me lonë faj, për kontraze. Brenda mandatit është dyfishuar bugjeti i Republikës Kosovës dhe janë rritur investimet kapitale në vend. Mi përmen e prind, besim, e kom thonë edhe maherët edhe vazhdimisht të them, një ndër ditët më të lumtura për mua si ministre, ka qenë kur kom shku me pi kafe me ta, edhe atë dit, prind e mi, si profesor në universiteti, e kam pas pagën më të madhe se unë si ministre. Ne kemi punuar për të akthyer dinitetin mësim dhënëse, mjekëve, policëve, ushtarëve. A kemi bërë gabime gjatë rrugës? Sigurisht që po. Mirë po, jemi munduar. Kemi lënë diçka pas vetës. Çka ka lënë kjo qeveri tash e dy vite? Një projekt... Jo, nuk jam, jo. Shdi, ku ka kohë në ambasadë, që ti më kushi për cilë vishives gazetarë. Ka 2.000 euro i kishin rrogat që ta doftyre që këndolin atë në parlamenta? Nuk e din. Se kanë rëftyun e ta përmi të adha tjera, mi fitur në mund. Nuk e di përbes. Kuja kom në litit zonin, televizionet i lberdull parlamenti, nuk dishen cilin kontinent jam. A, di qam ka ndodhë. Njëri... Në vëmë s'pindit të folë, se din far kontinent i e, falë një. Njëri... Jashtë, isha jashtë. Në pak tash në... Ja, halo, për të pitohet që kjo është ka dhashë, për mundohesh më të zërë, për diplomatë jam. Për mundohesh më të zërë, për në Düsseldorf zbrita dhe u takova më pritën disa meq, edhe ishte njerin një gjallë aty nga Kosova, ma boni jom deputat të betona, nuk e disha a për një me dhe i fola si me qenë deputat. Për ma? Të betonë, se shumë prej tyre, asë nuk ju ndijet zoni kur, asë nuk kanë prodhu ndo një njësë legislative, kemi një shumicë parlamentare që i ka 2/3 e votave, shumicën e kohës nuk kanë kuorum për t'i votuar ligjet. E këta që pupunojnë katë shumë, kanë vendos me au në alpagat mësim dhënësve ta. Kjo, fletë që të shpa.
E, ma shumë të jo ka knaqe sonë të këtë LDK-së dhe të AK-së. Pse? Se si kira ngucic, ka të majtë të pritë të përlo për LDK-ja me VVL. Jo, na nuk kemi... Pse mu përlo me LDK-në në AK-në? Ata nuk e kam pushtetin. Ata nuk e kam... Nuk e kam pushtetin, nuk janë, nuk kemi puna me opozitën. Lërë, për cilën partijë e kom ftyrë në pashtë zotën? Kombinima? A di s'po di qa me të thonë, adem... Spedim të spedim. Me të këqyrë... AK! AK! Kur të një të folë, PDK! PDK! Po t'him u la, vetë vendëksi, LDK! Vetë vendose... Kur t'jen me flajt, LDK! Kur t'jen me flajt, LDK! Vetë vendose, kur për mbja? Kur për më... Kur t'jemi grunë? Jo, veç kur për më gjuar shështu, kur për më peskat, kur për më thuhajnë që atëherë. Ako mujtë me me të gjujtë vo, ako mujtë me të ra gotë kryqë ta. E vërtit, e vërtit. Së ndash, mi kesh përdorë këtë studi. Jo, adhe kjo, këtë tavolinë. Ako mujtë komplet tavolinë në klapë, pa përdet. Qëre, ti e i maqëm, ti e djuali maqëm. Më kesh gjithë mu për musafiret kohër. E din që e kom komën e mërë. E din që skandal nuk të bëjë. Jo, thashtë ta bojmë një për këtë Unë e përvi vlanë në kësej bajcë në emision qështu, ja kjo kjo pa që ka në fliqë këtë televizionet tonë. Ti falimines që në kjo është sonte, kjo u gëzofsh, hajta bojmë i qeveri unë e ti vrapë qëtu me emna. Kryeministri e Kosovës kush, pi këtë partive shëtit. Mimli. Jo bërë kamerë të shëftë kështu, ka thëmë. Jo bërë titë, Mimli, Mimli kasë. Që Mimli kryeministr? Mimli kryeministr. Kë? Në. President ose presidente. Ajo së qeveri, ajo është institucion i... A përës, ajo është ka të thotë kë bënë kë. Mëse mi dikta tri ka one marveshën këtojt. Ju në shka bënë një politiko, këtë pazarë këti. Kënë, kretë, vishë luj ferë, kretë partive. E kësha bo Justina Pudën. Në dë kërë dhe kja. Po ta sësh në, jo. A kënë Justina? Po ka qenë, po... A një shia jo, Justina. E ndër unë e forzoj a me të këne që Justina vën vjosës. O krej vjosë, dërzoj të eshat hecë. Presidente. Minister i punëve të jashme. Ja, mënë shme herë. Ja një si piktuit. Mënë shme. Minister të punëve të mënë shme, në shta e kësha bo Besnik Tahirin. Edhe kë, gjysë për dëkë e a kë. Jo, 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 është... U kri, Besnik, Klesha, ki me fitu? Dikur, po? është djali mirë, është djali shkolluar, është djali... E në gjamë Besnikin, nëske ka martohet në Gjakovaj, halaj është qasi, po u këthil djali. A kë, Besniki, po, dush nën urnat e për dëkës. Urna. Dalim minister, sa e në mrena fill për dalim jashtë. Po, minister punëve të jashtëme. E kisha bu... Bernard Nikën. Qeni Gjakovaj Bane? Hadesh i qënë njëtë lë dëkës. Jo, jo, i për dëkës. A, për dëkës, dëkë, a, okej. Që Bernard... Që për dëkë. U kry vla, a dëkë, okej. Që për dëkë. Hajde, shako ministrit rënsishme cilat janë. Hajde, shëndëtsis. A, shkoj, kështë do dërheqe. Shalla kanë greqizme në zhagë. E kam njofë personalisht. Okej, shumë i mirë, kanë lavdu shumë. Doktor, shumë i zoti në Amerikë, Latifi Drenicës e shëllë bërë. Jo, ja keni plesë zemë njëjtë. Okej, Bernardi, ke i jashtëm. Po. Folë. Ministre të shëndetësis e kisha vendos Teuta Hadrin. Një që temen, shka është Teuta Hadri, doktor Resh, ha? Doktor Resh, po. Në cilën partia? Jo, së është aktive në politikë. Bravo, a u konën për dëkë? U konën, dhe po që... Qashtu! Hajde, Vlorë. Qeter, që ka me të rëndësishme... Ministret kulturës e kësha bo Vlora Dumoshin. Bon. Kej, her Vlora, po qika patriotit e, bon. Vlora të thesha, s'ka me t'lom keq. Bon, një rrali dhe, men...
Shka kja kja kulturune, minister kulturune. Mm-hmm. Okej. Okay. Jo, është edhe... Plus, ja, mu më interesant për kajt për vjetë, kalëzë dhe ku mund shkan. Qike patriotit është edhe plus, është qike mirë shumë. Lora. Shka në metë? Arsip. Arsip finansa. Arsimit, urna. Minister të... Kështë një dikon për dëkës se asë një se kështi. Kështë bëjë problemat, se fërën të avët vendosë që vishë njëve për në thjerë. Ministre të... Pavarësisht, falë shlirë. Valaj të loshë, a? Po të zorë është me apshenë, së pas këtë fajnë për koalicionë, ku pi bëjke. Jo, se s'pëdu veç për dëkës, apo kuptonë se të për dëkës. Se për qef krejt. Po të jam të api tona partive me... Ja, lëtartë ma të mirë. Ta shti ka krejt për dëkëja të mirë. Së për vetë vendose që si ka krejt të mirë. Që, ministre të arsim... Po jo, ba, kërkun krejt mirë si janë. Jo dhe, meri do të mirë në vetë vendosje, meri do të mirë në PDK, DNA, K, vegjetim, gjojë e vanë punë në shkreti. Shofer i kuj, për ki qep, i vlorat të moshit. Shofer, për qep. Jo, kom respekt shumë për bazën e qep. Ani mërë respekt, se përdu, jo thëndon të i punë në shoferit, a i ka jetë. Shoferat janë shpionat ma të ndaj. Po, a? Jo, shoferi, atë që në ambasadorin të kem, atë njën të folë telefon. E vërtit. Shoferi do të më këshirë besnik. E vërtit. Kuqe, dapshe, duna me të mojtë. Shkruje, besim Dina Këshëltar e Kryeministret. Unë me më, ajme ma bu mu shqoima. Jo, jo. Shqoim. Po, po, jo, në e me. Reperi rokirit, mi thonë shqoima. Po, se jo? Shësa, ka progën? E negociojmë. Pa hajni. E negociojmë, fitime në kitë masë. A ka dhe në e sanë kështu masë? Fitime në kitë masë. Do gjipa do se në... Tash, fitime. Më bokë, që kena në shku unë të keme më njëllë në Dubaj. A ke po që është po muarin në ditje? Po më rokë në që në qëfar të rinka përbojnë. Metëm të kultura, metëm të arsimi, gjo ma njërin. Më vëvës për ta mërë me ame. A ta jep një eme shpetës... Jo, jo që, ma shumë për do për dëkën se njënë, da? Jo, në këtë rrasë bëvën, po nona, nona, nona e ka, nona është misionore, jo ministre, nona e ka këtë misione në vetë. Shëltar. Josof Thaqi. Cufë Thaqi rrënë të i cilë të flokë shto, a? E në gjëmëra kam shokë. Jusufi, fantastikë. Po, shumë i mirë. Vishë aki, po, vishë të i cilë të flokë. Edhe ka po një punë të mrekullushme me atomin. E di, atomin bashkë e kena pas në zbato. Po, thamë kështu, pitan apative, a thamë, po. Nonë, shako, arsimi shkoj... Filoncat. Filoncat? Paret. Arben Mustafa. PDK? Po. Normal, është një gjavë është PD që PDK. Jo, besi që të gjithë shka ki atë. Ku kom ne atë PDK-së që të hajtë? Aki Vlora Dëmushin. Vlora Dëmushin. Vlora Dëmushin, mirë, hajtë. Arben? Arben Mustafa. Mustafa. A ka mo? Albinin bile. Albinin bile në... Arbinin shka me punu Albini? A i karë për bëna? Shef protokolle, dhe kësha Arben. Shef protokolle? Shka i bjen, ha, ullu t'i qëtu bëndi qësi, ha? Ku, ku... Po, e këto, Doniken? Donika... Gërvalët dhe? Jo, nuk e kësha po ministrët jashtë. Jo, ministrë e jashme, ku shëfshivi? Bernardi. Bernardi? Po. Asa ta, me ta respektin. Ja gjeti i banë punës, pëspillon, keq. E kësha bo ambasadore, ti. Ku? Të tashë, usë mëjme të avokit formullën e... A kina mo kësi? Po, të mbrojtjes, për shambë. Mbrojtjes. O, në vanë këti... Që kajmë një për këtë? Po, dhe... Mehaj, po, për Norvegjisë që uartë. O, qaj? Po, po. Besa Kabashi, shumë, shumë gruezoja dhe pregatitur. U kry, a ka mo? U. Sa me ministri jënë? Pasaj, ministri ambientet. A, me këto prala, ministri ambientet. Se? Asë. A, okej, atë ambientet, hecë që të imi punu tokat. Besnikun e kena. Ambienti, okej, së përshkruj mu, ambienti? Eliza Hoxha. A, arkitekte, më bëgjik, di shka ka kry, dhe me këti unë. Bon, Eliz, u kry, i që te nene konga, he, s'ka gjobi muzikës? Eliza Hoxha, po, vla.
Traktia, a ka ministri të traktisa? Po, ka traktisa. Shka bërë, ja? Ka kina me shi, da bish blejmë, fukarat, kur gjësë prodhojmë? Kësha bo, hikmetën e LDK-së, për shumë. Se, a më thabit ona partitës. Po, vlas gjellë. Hikmetja, traktisë, mirë. Kena pas në emision, u konë interesanta, Bajrami. Hikmet e Bajrami madha i vogëlë në përzijet, gjatë vish pilo Bajrami. Inovacion. Ha? Transformim digital. Inovacion. Donjeta Saqio. Kush është? Donjeta Saqio. Shpinjo, cilës partijë? Nën kryetarja e Komunës Prishtinës, që është nuk e një nën kryetarën e Komunës Prishtinës. Di gjo më rune? A tjetën Gjakov, Harova. Kusë në gjasë Gjakov, a dim për pas Ardeone që di, na di isha kush është që? Gjakov se di asën. As Gjakov asë to, pi cilës partijë kja Donjeta? A Donjeta? Donjeta. E, Duda Bale, aaa, Duda Bale, Ministre Turizmit. A ka turizm, posoba? Donjeta Harova eme. Saqiu. Saqiu. Një vajzë brilante. Një vajzë brilante, brill pishrështu. Brill. Duda Bale, gjësë qysh du shbashti në pundi pun, shka? A pa qa, deputete ajo, heqë mustanin se rëgjilë deputete. Jo, mërë kjo kam informu. Albini, a do mja gjeti van punës, la? Qish, për më tonë këtë qeveri... Po s'po donë me punu, ajo është kryeministrë dhe s'po donë me punu. Ministria në esë, bënë një ministri, qeveri e... E kena nërmen një zvoglu pak në unë e në ministrinë. Okej, okej. A e lojë me qikaqë? Asë një vetë vendosës është. A t'ja bënë opozit, bile me qitë. Së është pa cufa vetë vendosës, t'ja prishin cufa ikë? A ka qenë zavendës ministrë? Aja, Albinio ka do me ikë vetë për vendosës cufa. Mire ki edhe atë, po umunova kështu me bënë një balancë. I shkruva emna që që vëja, shumë zoj e ka zua fill kryeministër, klap, me mdi krasni që i krejt që ta ka lidhëm për dëkë, jo po. Ty pytet e të utës nuk më t'i bëj, se kjo është ka bu. Ha, a vjosa ati fetja ta ka bu të uta. Who is the best? Po pse gjithmonë, pse po më shtini me zgjithë, dhe gjo, unë... Se pse, kush unë e jo, të uta, është pëse ministë. Unë jam shumë krenore, që Kosova si demokraci e re, në një kohë kaqë shkurt, i ka dy presidente gra. Edhe kjo është shaj e emancipimit. Shumë mirë, më këtë qika të shdu të minau të ishtë njërë. Sigurisht që unë kom pasë, jam munduar të kemë raporte korekte edhe me presidentën e tanishme, mirë po, kam bashkëpunuar shumë a shumë dhe shumë angosht me zonjen Atifete Jahjaga, e cila është trajtuar jo mirë e përmenë nga media. Kanë bëha i gore media, do që për vetës dishin me full, që ata për qëshin ati fete. Po, unë mund t'ju them, dhe këtë nuk e them me të dëgjuara, por kam qenë dëshmitare e dorës parë, presidentja Jahjaga e ka trajtua, e ka prezentuar Kosovën në mënyrë tepër të dinjitetshme, dhe kudo që ka shkuar, ka kryuar me që. U kryi pytjet e të uta si lampu të uta, disa lufton për fa, të uta në dha që to? Jo, mëre, e di që lufton, të utën e një. Po, po, këmë di që ka tek, zapi dhe ka këto. Po, dojnë plikime. Që se legrat, njën e se legrat, po du ma ta falë. Jo, për se tani thuma ka vjetë. Dëtë janë shtrajt, ju mërë për më konë të japë tines, dhe du më të bohorë në shtu të kamerave. Po? Për ditë lindje që e ki me dhejtë. Faliminderit shumë. Qështë dush? A, i të këta ma qëta me besim dina. Qështë dush, valoj, së të më dhe. Falimderit shumë. E, dhe që këta japë që dokument që je konë se morë, dhe thonjë gjinja se më kjetirë, më kjetirë. Se pas nga ditë me morë librezën e partijës me ta dhonë sëtë. Ju mërë, indeks marë. Këti për njepë librezë. Indeks, vla. A, po, a? Sa shë e patë në otë në shkelë, bre? Vajtë. Ajte dhe një ullë qatë. Që të kështërujë, munges asë ki pas, o kryjë. 8 vjetë munges, 8 vjetë. Lora. Që to, ku halon. Munges atë zero, ha? Apelojmë, pa mbjemen a, ha që që to. Që si djetë, që to, ku, sa është e notën? Pse dhejtë, që është dhejtë? I peshe, me ta shukë shu i peshe. Që ka kuj këti tha? Profesora. A ka e pun të që t'indekës shtinë e sanë këtu që dënë?
Nolësho, veç për në drenisës. Që leqe? I vullë që të oksigenit për të bëj. Që ko ki fotografin tonë? Av, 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 av. Shkolla e mes me ollë. Që la, me fotografi, e më ka ardhe më provim. Vishë ta këshy, kush së më ka ardhe më provim? Që është kësë më ka ardhe alo më provim? Këtë djali. Kusho kë? Asë kësë më ka ardhe më provim, kjo ka mikë që sa. O, me të njoft këta që është njohone, jo që të në studio. Po, e këshin thonë, a bënë karikën që aty, më nga të. Po, e unë i lokë ta më më përshafë, si ty, a? Me i gjakovës, jenë, këtë. Që donë, se kujtim një majtë, se rafin urimin dhe t'lingen. Faleminderit. Po, këzofsh suksese, më pëlqenë shumë optimizmi jëtë. Unë jam një, e kam pytë me Dlin Albright, aje pse e optimiste? Ka thonë, unë jam optimiste, ama jam një optimiste që brengoset shumë. Kështu që optimizmin zbën me humbë edhe kur ke brenga shumë. Ndërsa, për fund krejt, për du mi kujtu ato paraqitje tuja të shkëlqyshme në OKB. Ej, mu një që ka pak flokë si të rshullë, ma menë. Aty edhe ma haj, qëtash nga del video, shatë pa të thonaj, Daqiqesh, hokon në dishka, hokon një afesh. Mu në karoa mu përbol edhe me Daqiqen edhe me... A të ka pa thonë dishka në për koridora? Hokon një afesh, ka pa të thonë? Me gjithë shka jam përbol në atë sol, prej shpalosjes të certifikatës lindjes, po, deri tek vërsuljet kështu fizike dhe verbale. Në jose, nuk të lojnë aty, edhe me dashtë, nuk të lojnë me... Po, të që të afruaj, bukur mirë, që e me të anaj ato. Janë të paparashikueshëm edhe beson nga njerë unë uskutësha për ta. Nga aroganca, gënjeshtrat, shtu që ka qenë... A, vlorë mo që të dhe kujdesën tesha që sa bukër shto, për ti pa qabër i bëjshë. Pa, e shumë letë me folë kur dëvërtetën e ki në zonë. Po, edhe kur din halani thonë. Edhe e pathyshme. Unë e kom pasë ndirin e jetës që më rëdojnë mundësia që të mbroj interesat e qytetarëve të Kosovës edhe të popullit tim, edhe shumë letë të ullësh në atë karike kur e thutë vërtetën, edhe kur nuk ke qka me më shef. Sa dënë Kosovën, si qka dënë Kosovën? Ashtë dashuri pa kushte. Unë e du Kosovën edhe kur më dhemë. Unë e du Kosovën edhe kur më lëndonë. Edhe... Kërë më dëshpëra najherë, është dashuri pa kushte, edhe unë dina me fatë që kam jetu në një epokë kur është ndërtu shteti i Kosovës, edhe dashuri që pa kushte, pa kushte. Të falëndëroj që sonë të orë pa kushte, pa kërkesa, pa ankesa. Bravo! Që ku se ndëroj një qikë e Kosovës qëtë Vlora Qitaku, e sonë të nga kanë ndëru emisionin tonë, besoj edhe shumicën e shikuzve, që për supozojmë dhe do partijës kanë qefë, pa me sysë për mund që së më kanë qefë, për shabal. Mirë po, unë gëzona këtë të si shikar shipe. Po. Ty dojnë krejt. Po. Edhe ata që zdojnë, dojnë veç, halua se kanë marrë vesh. A përnin, mërë, mërë vesh, Wilber. Vlorë suksese. Faleminderit marim, bojim, visht, të qelim. Semi të varëm, për kuj heq, e bojim emisionin që të nga dole oqë ka njëve. Bravo. Ty zotit gëzaft. Bashk, bashk. Vlora Qitako, Vlora, falim dhe e shumë. Më në pofshim. Po kanë gjithë. Kumë duon pak, po. Pas pak vim me kuizin sonte, do të alujmë stafi jonë, sepse i kemi disa lojna të reja, më njërë demonstrative, qysh luot, tek luot, dhe vazhdojmë kuizis i gjithmonë. Vlora Qitako, falim dhe e. We'll be right back.